Koj se tani ti as ke lidhje fare, a kupton, me këto gjërat. Kjo më vjen inat se ti në fund fundit s'ke bo nej thyrje, kupton? Ore, unë s'kam bo as ofendim, as bullizim, as. Ka qenë mirë e biles që, ja, që më pa thanë aty, ku di, player, idiot. Edhe i thash edhe unë mos, po. A prapë se ktheva? E di, e di. Realisht, me një anë të thash, më vjen keq, sepse nuk ke ofendu asnjë, nuk e bo, dhe është një nominim që ti nuk të përket, se ti ishe një nominim tjetër, që jemi të gjithë barabart, nominim normal, kupton, si që isha unë para jave, normal, do vi një moment, a kupton? Po s'bëhet fjalë, mo, pjesë e lojës është edhe nuk është. Jemi këtu, punë e madhe, por në këtë lloj situate që erdhi sot, edhe me një anë e kuptoj si femër, sepse ka dash me nxjerr atë gjën të vetën që e ka lëndu, do me thonë. Me një anë, them, vjen keq, se nuk e meriton. Thash, doja të vjo me qasje të keqe edhe kisha bë. Po pra, e kuptoj. Po se kam bë për si moment. As mos e bë, Mateo, se kur gjërat Po s'mi intereson me bë, po kjo është çështja. Se kot kur ajo